Ke do më thënë është proces normal, Shqipëria ka atë pozit që kanë dhe shtetet e tjera në NATO, dhe shtetet e tjera në marrëdhënie me Amerikën të cilët kanë bazë amerikane apo bazë të NATO-s në territorin e tyre, siç mund të jenë shtete si Japonia, Korea, Dabur. Gjermania, për Italia, pra përmarin të gjitha kontinentet. Pra nuk ka diçka të jashtëzakonshme. Zoti Maqedonci soli faktin që si thua 3 nga 4 njësit ushtarake të Serbisë janë vendosur në kufi me Kosovën. Ndaj tha situata është një rrezik real. Prandaj, ajo është politika e Serbisë. Serbia negocion për veten e vet. Serbia ka pazarin e vet. Dhe do të negocioj me të gjitha llojet e mjeteve, ka negociuar nëpërmjet tensionit, do të negocioj përsëri nëpërmjet tensionit. Fundja kjo është politika, politika nuk është ndonjë reality show ku tregohet humanizmi dhe kultura. Politika e tillë ka qenë në vazhdimsi në të gjithë historinë e botës. Prandaj tham nuk ka asgjë të jashtëzakonshme në këtë qëndrim. Kampet janë ndar, palët janë ndar dhe tani se cila palë dhe se cili kamp do të bëj politikën e vetë në funksion të pozicionit vetë. Shpend. E njëta pyetje, do më thonë, a ka rrezik real për destabilizim në Ballkan për shkak të psikozës dhe klimës që është krijuar, thash ushtria sërbe, ai fakti që solli zoti Maqedonci? Propaganda mediatika, e cili do prej krave, qoftë lindorit, qoftë perëndimorit, e bën detyrën e vetë tek masa. Ata cilët hapin kutinë e zezë, qoftë atë portabel, qoftë atë televizorin e shtëpisë, dhe shikojnë deklaratat ndryshme, shikojnë për inaugurime dhe përurime bazash ushtarake, ndjekin dhe shikojnë me këshëri deklaratat e generalëve të NATO-s, cilët i bëjnë thirrje masivizimit edhe përgatitjes për një luftë potenciale me Rusin dhe me lindjen. Absolutisht, më thënë, sulmi i Banskës, ndërhyrë e Banskës, kryon një dyshim të arsyeshëm në formën e një precedente, që për plasje operacione speciale si shquen nga Serbia apo Rusia do ndodhin, por që nuk mendoj se është në interesin e asnjërës palë që të përplasen në një moment e cila akoma mund të ketë shpresë për dialogim. Pra nuk kemi vajtur akoma në pikën e fatale, që është prej çdo komunikimi mundshëm dhe argumenti fundit i diplomacisë është duna, pra të masi muskujt. Në qoftë se fillohet një luftë botërore, e cila lufta botërore nuk është se ndodhë brenda një dite, për luftën, për fillimin dhe inicimin e një lufte botërore punohet shumë. Pastaj ajo që tha zoti Jazexhi për vrasjen e Franz Ferdinandit nga Gavrili, ato janë precedent dhe pretekstet përdorura nga Austro-Hungaria për të hyrë që u vra tjetri, por që ka një lloj agravimi marrëdhënies për të arritur deri tek ajo pikë. Dhe unë e shoh që nuk jemi larg akoma. Jo, jemi larg. Ka filluar agravimi midis palëve duke Perëndimi ka bërë një gabim shumë të rëndë kundrejt Putinit, që e ka quajtur kriminal lufte dhe ka shpallur në kërkim, për vetëm në arsye sepse i duhet që një moment duhet të dialogoj me Putinin dhe duhet t'i haj fjalët e veta për ta quajtur një kriminal lufte, sepse do ulet në tavolinë dhe i bie moralisht fakti që ti po negocion me një kriminal lufte.